Po ndaja disa nga videot e tua, sa kohë ke ti që je larguar nga Shqipëria? Jam larguar që 4 vjeç në Shqipëri, do me thamë 97. Në 97, 4 vjeç që u largove nga Shqipëria dhe shkove familjarisht atje, besoj, apo jo? Familiarisht, po familiarisht. Në cilin vënd të Greqis u pozicionuat? Në Samos, ishte një ishull afër me kufin me Turqinë. A, në një ishullë, dhe si lindi kjo dashuria jote për gatimin? Gatimi filloi, besoj që na fëmi vogël, kur do me thënë prindrit iknin në përpunë dhe ishim në shpi, mamaja linte ushimin në zjarë ose në herë pa përfunduar dhe më thoshtë mua shikoje, kur t'jete gati, hiqen a furi, prini, hani, butoni si kithimin granët në fillim. Edhe pasaj vazhdoj kur marova shkollën që u futa në një kurs për Gatimi, kuzhinë. po. Kurs gatimi, edhe këtë moshën kur isha 16 vjeç, prindrit hapën një restoran në Greqi, që mbajtëm prej 10 vjetëve, kështu që isha gjatë gjithë kohës na për gatim. Dhe ti ndërkohë punon tek restoranti i familjes tënde, pra në restorantin familjar. Jo, për momentin jo, restoranti familjar u mbyll para Covid, e Ah, mbylltëm. qartë. Unë për momentin ndodhëm në Zvicër, në një resort. A, punon në një resort në Ishte Zvicër, një... pra shqiptarë që u Po. zhvendosë në Greqi, punoj atje për shumë vite dhe tashmë je në Zvicër. Tani për pare kësaj, kur ke qenë i vogël që po thoje her pasere, më thoshte mamaja, fike sobën, mbaje kaq, çoje në këtë temperaturë, je djegur ndonjëherë një herë kur ke nëzirë gjerat nga fura, ose duke Po, gatuar? jam djegur. Jam djegur, jam prerë, ke gjitha. E, Na të, durt, na kamët, e kudo. kuptoj, po nga kamët se e kuptoj nga duart, Po, po. kuptoj. Da, dhe hari kur bite na herë langër, ose misë na për kamët, na për ashtu, ku do t'i gjesha. E kuptoj. E ke patur pasion apo ka qenë më shumë një lloj detyrimi për shkak të kushteve familjare? Edhe besoj erdhi pak na pak, kupton, nuk mund të shtadish që i vogël po e ke pasion, besoj, apo jo. Ndodhi pak na pak. Çfarë të pëlqente të gatuaje ti kur ishe i vogël? Që ose gatimet që të kanë pëlqyer ty ndoshta nga nëna jote kur ishe i vogël që sot edhe mund t'i gatuash për qefin tënd? Tava që banim në për shtëpi, Cila tava? tav mishi, tav kingi, tav dheu gatunte, tav kosi që gatunte mamaja edhe në Tav shtëpi, kosi, ja prak që shi thonë ju në Shqipë, Ja ne prak, themi po. dolmadhaqja në Greqisë, Si thoni? po edhe Dolma, dolmadhaqja që në dolma, Greqisë, po. po bra, edhe pasticcio që gatunin koqa herë, Edhe pasticce, eh? pasticcio... Po, në tip greke me mishë edhe me bechamel në lartë. Interesante. I qëndroi familja recetave tradicionale shqiptare apo u përshtat edhe me kulturën grekë me kalimin e kohës? Sa do mamaja punonte në për restorante, shumica dhe kuzhinës që ka punuar kishin kuzhinë greke. Se, të më thanë, kur vajtëm në emigrantë në Shqipëri, asë njeri se dinte kuzhinë shqiptare se njifte. U përshtatëm me kuzhinën e grekut. Atëherë si u bëre ti famshëm TikTok? Çfarë fillove ti të publikoje? Domethënë si more ti vëmendje në TikTok? Unë në TikTok fillova një kanal si ti baja video humoristike, Po. edhe thash njëherë pse s'baje edhe një video me kuzhinën, po prapë në tip të humorit. Po. Mendimi ishte që si ishte asë njëri shqiptar në TikTok që bante video greqisht, po që ishte shqiptar që rinde në Greqi, edhe fillova videon e parë duke parë humor në lafet që thonin ose mendimet që kishin greqët për shqiptarët, i mor ato i bara humor bashkë me gatimin. Për shembull, Edhe kështu çfarë? lindu... Na përmend disa, na përmend disa gjëra që ti i thua ndoshta në videot e tua. Theksin që kanë shqiptarët, do të më thanë që kur flasin greqisht. Gjerat që thonin për shqiptarët, jo vjedhin, jo bajnë, jo si janë njerëz të mirë. Pak lafe në ato i mora dhe i futa në Për video, shembull, si e edhe i bara flasin si tip humorit. shqiptarët, cili është si dallohet një shqiptar që flet greqisht? Më thuaj pak atë theksin, një fjalë që shqiptarët nuk e thonë dot në greqisht ashtu siç duhet. Po të njohësh një shqiptare të thosh në video, do të thotë direkt me theks
shqiptar, elare, file, puise, kupton, dhe o njosh direkt na, dhe o njosh direkt na feksi. Kështu që unë mora pak na mendimet ose qa kishin grejt për shqiptarët edhe i bara në video bashkë me gatimin. Kështu që video ishte humoristik, edhe gatimi pak a shupë në fund dhe rezultati ishte shumë i mirë.